Po, ku me ndu edhe unë me bon, me orë në Kosovë me bon e në koncert të mdhaj, të madh, po, halo, qëtash nuk e dja ka mundë si qëtash me bon e koncert të madh këtu në Kosovë, po nështa qiterë, se di ma vona. Sigurisht jeni një artiste për masave botërore dhe kriteret uaja për një koncert për masave të tila janë ndryshe, kështu që duhet ndoshta dhe sponsorë dhe kuta diunë sepse janë të kushtueshme. Po, po, normal për koncertet me po sponsor kësi sene dhe po nuk di shumë mirë që shbojnë që shpuna për koncerta, më mirë dhe në baba jenë.